السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا ان آیات کا یہ ترجمہ ہے کہ یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر اللہ انجتتی اے بیکوئن پروفیت Pra, o ju besimtar, bekojini edhe ju dhe kërkoni paqe për të. Vërtet, Allahu do t'i mallkojë në këtë botë e në ahiret, ata që e trazojnë Allahun dhe profetin e ti. Edhe Allahu ka përgatitur për ta ndëshkim poshtrues. Këto ditë, në botën muslimane, pra edhe në vendet islamike, po ashtu edhe në muslimanët që jetojnë anë mban botës, ka një val të fort dhimbjeje dhe zemrimi kundër veprimit shumë të poshtër të ulët dhe mizor që është bërë nga njerëzit kundër islam. Në shfaqen e kësaj dhimbjeje dhe zemërimi, pa dyshim që muslimanët kanë të drejtë. Muslimani, edhe sikur të di apo jo, ashtu siç duhet, se çfarë është statusi i vërtet i të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, por bëhet gati të flijohet e të therret për hir të nderit të tij, për hir të nderit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nga filmi i poshtër që kanë realizuar armiqtë e islamit. Zemërimi nga filmi i poshtër që kanë realizuar armiqtë e islamit, zemërimi dhe dhimbja e çdo muslimani janë gjëra të natyrshme.
A i favor bërës i njerëzimit, mëshirë për tërë botët, dhe i dashur i Zotit të lartësuar, i cili edhe netët e ti i zgjoj për dashamirësin nda i njerëzimit, i cili u shqetsua ka shumë për të shpëtuar njerëzimin, sa që Zoti i Arshit i u drejtua dhe tha, a do të shkatrosh vetën se pse këta njerëz nuk e njohin Zotin e tyre? Ke Arsh ke Khuda ne aapko mukhatib karke farmaya ke kya tum in logon ke liye ke kyun ye nga filmi plot urrëtie për favor bërsin kaq të madh ndaj njerëzimit. Pa tjetër që zemra e muslimanit do të pikon të gjatë. Një musliman Ahmedi u lëndua edhe më shumë, sepse ne jemi ndjekësit e ati që e donte më së shumti të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe që e ndiqte më së miri atë i cili dhe i cili në nëzori në dritë statusin e lartë të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, nga ky veprim, zemrat tona janë qarë. Kemi rënë në sejdë te pragu i Zotit, duke ju lutur atij që ai të hëkmerret kundër këtyre mizorve. Bëj ata shenjë poshtërimi, o Zot, që të mbetet si shembull për gjithë botën. Neve na mësoi të kemi dashuri ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam aq shumë, pra Mesiu premtuar alaihi salam. Neve na mësoi të kemi dashuri ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam aq shumë saqë ne mund të pajtohemi edhe me gjarprin dhe bishat e pyllit, por kurse si nuk mund të pajtohemi me njerëzit që të cenojnë dhe ngulin këmbë për ta cenuar nderin e udhëheqësit tan Khatmul Anbiya Hazrat Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Mesihu premtuar alaihi salam thotë, muslimanët janë ai popull që për nderin e profetit të tyre të shenjtë e dhurojnë edhe jetën. Ata para pëlqejnë të vdesin se sa të pranojnë qëndërim e të pajtohen dhe të miqësohen me ata njerëz puna e përditshme të të cilve është që ta shajnë profetin e tyre të shenjtë sallallahu alaihi wasallam dhe të përmendin emrin e tij në gazeta, librat e në publicitetet e tyre me një qëndërim të poshtër dhe t'i drejtohen me fjalë shumë fyse. Mbani mend, këta lloj njerëzish nuk janë të sinqert as për popullin e vet, sepse ata mbjellin gjembat në rrugën e tyre. Sinqerisht ju them të vërtetën, është e mundur që ne të pajtohemi me gjarprinë dhe egërsirat e pyllit, por kjo nuk është e mundur që ne të pajtohemi me ata njerëz që nuk heqin dorë të shajnë profetet e shenjtë të Zotit. Ata kujtojnë që fitoria është në sharje dhe në përbuzje, por në të vërtetë çdo fitore vjen prej qiellit. Mesihu premtuar alaihi salam thotë, njerëzit që kanë gjuhë të pastër me bekimin e fjalëve të tyre të pastra përfundimisht fitojnë zemrat. Por ata që kanë karakter të ligë, nuk dinë më shumë se sa të përhapin keqas, çrregullim dhe ndasi në vend. Edhe përvoja dëshmon që njerëzit e tillë gjuhën e përk nuk kanë përfundim të mirë. Sedra e Zotit pa tjetër shfaqet për të dashurit e ti. Khuda ki gherët uske un pjaron ke lije akhir kam dikhla deti. Në këtë kohë, përveç librave dhe gazetave, edhe media po përdoret për këtë punë. Pra, këta njerëz të cilët me këmbën ngulje po luftojnë me Zotin e Lartësuar, inshallah taala do të kapen nga ai. Këta njerëz me ngulm po përsërisin veprimet e tyre mizore. Në vitin 2006, kur njerëz karakter ligë të Danimarkës i kishin bërë karikatura të pahishme të dërguarit të lartë të Allahut sallallahu alaihi wasallam,
Edhe atëherë, kur i kisha tërhequr vëmendjen xhamatit që të bënte reagim të duhur, i kisha thënë gjithashtu që ky lloj njerëzish mizor lindin edhe më përpara. Dhe me protesta dhe reagime, kjo punë nuk do të marrë fund. Madje, ata do të përsërisin këto gjëra edhe në të ardhmen. Dhe ne shohim që vetëm që po shtohen, vetëm që po shtohen çdo ditë e më shumë. Në fakt, kjo është humbja e tyre përballë Islamit, e cila në emër të lirisë së shprehjes i detyron ata të tregojnë absurditetin e tyre. Siç tha edhe Mesihu i premtuar alayhis salam, mbani mend që këta njerëz nuk i janë besnik as popullit të tyre. Dhe kjo gjë do të vërtetohet shumë shpejt për këta njerëz. Ata pra, njerëzit e popullit të tyre do të kuptojnë që absurditetet që po bëjnë këta në radhë të parë janë në dëm të popullit të tyre. Sepse këta janë vetëm egoist, të pa drejt, dhe duan të përmbushet dëshirat e tyre të ulta. Në këtë kohë, edhe disa politikanë në disa vende haptazi dhe në shumë vende të tjera me fjalë jo të hapur flasin në mbështetjen e tyre dhe nganjëherë flasin edhe në mbështetjen e muslimanëve. Por mbani mend që bota tani më është bërë një fshat i tillë global që nëse këto vende të keqen nuk do ta quajnë haptas të keq. Atëherë kjo gjë do t'u aprish qetësinë dhe rehatinë edhe këtyre vendeve. Pastaj dënimi i Zotit do të jetë shtesë. Mbani mend fjalët e imamit të kohës që çdo fitore vjen prej qiellit. Dhe qielli ka vendosur që profetin që doni ta qëndroni o mizor, ai do ta mbizitërojë botën. Dhe siç tha Mesiu premtuar alayhis salam, që ai do të mbizitërojë duke fituar zemrat, sepse fjala e pastër ka ndikim të sajnë. Asaj nuk i duhet të përdoret dhuna për përhapje, ose absurditeti të luftohet me absurditet. Gjuha e tyre e ligë se shpeti do të ketë fund, dhe pastaj ata do të ndëshkohen prej Zotit edhe në ahiret. Në ajetet që kam recituar, Allahu i lartësuar u ka tërhequr vëmendjen besimtarve për përgjegjësitë e tyre, duke thënë që detyra juaj është që ju t'i dërgoni selavate dhe paqe këtij të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nga gjuha e keqe dhe e ndyrë e kundërshtarve, as pak nuk dëmtohen nderi dhe vlera e tij. Sepse ai është një profet i tillë, të cilit i dërgojnë selavate dhe paqe edhe Zoti dhe engjëjt e tij. Gjuha e besimtarve duhet të jetë e zënë në dërgimin e selavateve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sidomos kur armiku tepron në absurditetin e tij, atëherë besimtarët duhet i dërgojnë selavate profetit edhe më shumë. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Këto selavate dhe ky profet janë caktuar tashmë ta triumfojnë botën. Një musliman ahmedi në njërin an shfaq dhimbje
dhe zemrimi, dhe zemrim ndaj këtyre shfaqjeve. Atëherë, ai duhet të përpiqet edhe t'i bind ata që flasin kundër profetit, që ata e kanë shumë gabim. Ahmediani, me aftësit dhe mundësit e ti, mundohet t'i tregoj botës realitetin dhe t'i tregoj fytyrën e bukur të karakterit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, duke praktikuar modelin e ti, pra duke shfaqur në praktik modelin e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Në këtë mënyrë ti tregoj botës fytyrën e ndritur të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe përveç kësaj, Ahmadiani duhet të angazhohet edhe më shumë në dërgimin e selavateve ndaj profetit. Qoftë burr, qoftë grua, qoftë i moshuar apo i vogël, të gjithë ta mbushin atmosferën e tyre me selavate dhe paqe ndaj të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa veprën e tyre ta kthejnë në veprat që ka bërë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Kështu do të shfaqet fytyra e bukur e Islamit dhe e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa për përfundimin e këtyre mizorve, Zoti ka treguar në ajetin e dytë që recitova, që ata që lëndojnë të dërguarin ose në këtë kohë që lëndojnë dhe të coptojnë zemrat e besimtarve, duke sharë apo përbuzur profetin e tyre, Zoti vetë do të merret me ta. Në këtë botë, si që thot ajeti, mallkimi i Zotit do të jetë mbi ta. Kështu që ata do të shtohen akoma më shumë në ligësinë e tyre për shkak të këtij mallkimi. Pas vdekjes, do të ndëshkojnë prej Zotit në ahiret. Mesiu Përmtuel Islam, pikrisht këtë temë në ka sqaruar, që ata që kanë gjuhë të ligë ndaj profetëve nuk kanë përfundim të mirë. Ata pa tjetër do të shikojnë fundin e tyre. Në këtë botë, në formën e mallkimit prej Zotit, dhe në botën tjetër, në formën e ndëshkimit prej ti. Muslimanët, pra ata që janë muslimanë të tjerë, edhe ata duhet të tregojnë këtë reagim në këto rrethana, që të mbushin atmosferin e tyre, botën e tyre, me selavate, me paqe, duke i dërguar selavate të dërguarit Allahu subhanehu ve te. Ky është reagim i parë që duhet bërë kundër këtyre shfaqjeve. Nuk është reagimi që ata të vrasin njerëzit e tyre, ti sabotojnë pasuritë e tyre, ti rrëzojnë ndërtesat e veta, lajmet që vinë përmes medias. Dëgjojmë që shpesh të gjithë ata që kanë karakter të pastër ose që dinë të gjykojnë drejtësisht kanë hedhur poshtë këtë veprim, pra këtë shfaqje, këtë film. Edhe në Amerikë, edhe këtu. Por leadershipi në njërën anë e sharon këtë gjë, por në anën tjetër me fjalë jo të hapura në emër të lirisë shprejes edhe mbështetat. Kjo dy fityrësi e tyre nuk mund të qëndroj. Ligji i tyre për lirinë e shprejes nuk është në një ligj hynor. Kur isha në Amerikë, në mbledhjen me politikanët, këtë u a kisha të thënë, që në ligjin që bojnë njerëzit, mund të jenë gabime.
dhe disa aspekte mund të anashkalohen nga ata, duke hartuar ligje. Sepse njeriu nuk di të padukshmen, por Zoti i lartësuar është ai, është i gjithdijshëm i së padukshmes. Prandaj, ligji që është hartuar prej ti nuk mund të ketë gabime. Edhe ai si i tillë nuk mund të ndryshohet. Prandaj mos mendoni që ligji juaj është i përsosur dhe që nuk mund të ndryshohet. E këtu ekziston ligji për lirinë e shprehjes, por duhet ditur që në asnjë ligj të botës, as në kartën e Kombeve të Bashkuara, nuk ekziston ligji që ndalon dikë për të cenuar ndjenjat fetare të tjetrit. Pse nuk ekziston ky ligj? Nuk duhet të lejohet përbuzja ndaj prisve fetar. Edhe pse pikrisht nga përbuzja ndaj prisve fetar cenohet rënd paqja globale. Pikrisht nga kjo ngëlon lava e urrëties. Pikrisht nga kjo thellohet gjithnjë e më shumë hendeku midis popujve dhe feve të ndryshme. Kështu që nëse keni hartuar ligjin për lirinë e shprehjes, atëherë pa dyshim që mund të bëni ligjin që garanton lirinë e një individi, por mos bëni ligjin që lejon të tallet që lejon dikë të tallet me ndjenjat e një individi tjetër. Edhe Kombet e Bashkuara po dështon, sepse duke hartuar ligje të dështuara kujton se ka bërë një punë të madhe. Shikoni se sa bukur thot ligji i Zotit. Ai porositi, mos shani dhe mos përbuzni as idhujt që idhujtarët i adhurojnë në vend të Allahut, sepse nga ky veprim prishet paqja e shoqërisë. Kur ju do t'i shani idhujt e tyre, atëherë ata nga padjenia do të përmendin fjalë të padenja për Zotin tuaj të gjithfuqishëm, gjë që do t'ju lëndojë zemrat tuaja, do të shtojë vetëm grindje dhe gjakderdhje, do të shkaktojë çrregullim në vend. Pra, ky është mësimi i bukur që jep Zoti i Islamit, Zoti i kësaj bote, Zoti i gjithësisë, ai që dërgoi të dërguarin e tij të dashur Muhammedin Mustafa sallallahu alaihi wasallam për udhëzimin e gjithë njerëzve dhe për të vendosur dashuri dhe paqe në botë. Ai ati i dha statusin Rahmatul Alamin, mëshirë për tërë botët. Pra, intelektualet duhet të vrasin mendjen që duke mos i ndaluar njerëzit e tillë dasha keq, mos që janë shumë pak, mos vall edhe ata po marrin pjesë në veprimet e tyre dasha keqe. Gjithë njerëzit duhet të mendojnë që duke mbështetur njerëzit e tillë mizor që shkaktojnë një val zemërimi në botën fetare, mos vall edhe ata po marrin pjesë në këtë çrregullim duke u tallur me ndjenjat fetare të njerëzve të tjerë. Ne muslimanët ahmedian nuk lëm asnjë përpjekje pa bërë për shërbimin për shërbimin humanitar, për shërbimin e njerëzve. Vetëm vitin e kaluar kemi mbledhur 12,000 njësi gjak kur në Amerikë, kur kishte nevojë vendi. Edhe si vjet ata po e bëjnë këtë gjë. U thash amerikanëve që muslimanët ahmedian të Amerikës po japin gjakun e tyre për kombin, ndërsa ju na ndaloni, ju na lëndoni në zemrat tona duke u dhënë mbështetje atyre që përbuzin profetin ton të dashur. Pra, kështu duhet të veprojë një ahmedian apo një musliman i vërtet. Ndërsa këta që mëtojnë të vendosin drejtësi, një pjesë e tyre sillet në këtë mënyrë. Muslimanët akuzohen që ata po bëjnë keq. Është vërtet që disa reagime janë të gabuara,
sabotimi i ndërtesave, djegja e flamujve apo gjërave tjera, vrasja e të pafajshmëve, mos mbrojtja e ambasadave, vrasja e ambasadorve, të gjitha këto janë veprime krejtësisht të gabuara. Por, edhe përbuzja ndaj profetëve të Zotit të lartësuar, gjithashtu, është një mëkat shumë i madh. Tuke parë, tjetrin, ditët e fundit, gëlloi edhe një herë revista franceze, e cila botoi karikatura absurde, më absurde se sa që kishte botuar më përpara. Këta njerëz botën e kujtojnë gjithçka, por nuk e kuptojnë që pikërisht kjo botë është mjet i shkatërimit të tyre. Këtu dua të them edhe këtë, që në një pjesë shumë të madhe të botës shtrihen vendet islamike. Shumë vendeve islamike Zoti i lartësuar u dha edhe burime natyrore. Po ashtu ato janë edhe pjesë të Kombeve të Bashkuara. Pra ato janë vende që besojnë në Kur'anin dhe pretendojnë të praktikojnë atë. Përse atëherë vendet islamike janë nuk janë përpjekur bashkarisht për ta përhapur mësimin e bukur të Kur'anit në çdo shtresë? Përse nuk e bëjnë këtë gjë? Pse nuk i tregojnë botës sipas mësimit të Kur'anit që tallja me ndjenjat fetare dhe përbuzja ndaj profetëve të Zotit gjithashtu është një krim, dhe një krim shumë i madh, dhe gjithashtu është shumë e nevojshme për të vendosur paqe në botë, që ky mësim të bëhet pjesë e kartës së Kombeve të Bashkuara, që asnjë vend që është antar i OKB-s të mos lejojë asnjë shtetas të tij të tallet me ndjenjat fetare të tjetrit. Të kuptojë që në emër të lirisë së shprehjes nuk do të lejohet të prishet paqja globale. Por mirisht që këto gjëra po ndodhin për shumë vite, por asnjëherë deri më tani nuk u bë ndonjë përpjekje e fortë dhe e përbashkët nga vendet islamike që ato të i tërheqin vërejtjen botës për mbrojtjen e nderit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, si dhe të nderit të gjithë profetëve të tjerë. Dhe këtë gjë ta promovonin e ta bindin në arenën ndërkombëtare. Ndonë se edhe ky ligj nëse hynë në fuqi si rezolutat e tjera të OKB-s nuk do të zbatohet, por të paktën një gjë e tillë do të regjistrohe. OIC apo Organizata e Vendeve Islamike është themeluar, por kjo organizat kur nuk bëri në një përpjekje të tillë në mënyrë të mbrohet digniteti i muslimanve. Politikanët e vendeve islamike janë të zënë në përmbushjen e dëshirave të tyre. Është pikrisht nderi i fesë që nuk u kujtohet atyre. Nëse do të bëhen në një përpjekje e fortë nga ana e liderëve musliman, atëherë nuk do të shfaqet as kjo reagim nga masa, që po ndodhë sot për shembul në Pakistan dhe në vendet e tjera. Atë kishin besim që liderët e tyre do të ngrihen në atë mënyrë në forumin ndërkombëtar për mbrojtjen e nderit të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam dhe të profetëve të tjerë, që bota do të binde duke thënë që po, ata kanë të drejtë. Përveç kësaj, në vendet perëndimore, madje në çdo pjesë të botës ka një numër të madh muslimanësh. Për nga feja, pra nga numri i thtarve të saj, muslimanët janë forca e dytë më e madhe në botë. Nëse do të zbatonin mësimet e Zotit të lartësuar, atëherë ata mund të bëheshin forca më e madhe në çdo aspekt. Dhe atëherë forcat kundra islamike kur nuk do të mund të guxonin të bënin veprime kaq lënduese.
Si të qoftë, në çdo vend të botës, ekziston një numër i madh muslimanësh. Vetëm turqit janë në miliona që jetojnë në Europë. Madje, ata janë në miliona në çdo shtet të bashkimit evropian. Jo vetëm në Europë, por në çdo vend të bashkimit evropian. Po ashtu, ka edhe popuj të tjerë musliman që jetojnë në këto vende. Këtu në Angli, për shembull, ka shumë musliman azjatik. Janë edhe në Amerikë, në Kanada, dhe në çdo vend të Evropës. Nëse të gjithë këta do të vendosin që ata do të japin votën e tyre vetëm atyre politikanëve, të cilët shprehin në mbështetjen e mbrojtjes së ndjenjave fetare, dhe jo vetëm shprehin gojarisht, por edhe me veprime, dhe që garantojnë të dënojnë njerëzit që prodhojnë filma të tillë të poshtër, atëherë mund të gjeni një numër të madh politikanësh që në këtë po në këtë botë materiale, të cilët do ta mbështesin këtë ide. Pra, idenë e ndëshkimit të njerëzve të tillë që prodhojnë filma të tillë. Prandaj, nëse muslimanët do të kuptojnë rëndësinë e tyre, atëherë në botë mund të vijë një revolucion. Ata mund të projektojnë ligje për mbrojtjen e ndjenjave fetare në vendet e tyre. Por fatkeqësisht, ata nuk kushtojnë vëmendje në këtë drejtim. Ndërkohë ata janë të zënë në bllokimin dhe kundërshtimin e përpjekjeve që po bën xhamati musliman Ahmedia në këtë drejtim. Dhe kështu kundërshtarve po u forcojnë duart. Allahu u dhënë të mend liderëve, politikanëve dhe dietarëve musliman që ata ta mbledhin forcën e tyre, ta kuptojnë rëndësinë e tyre, ti kushtojnë vëmendje mësimeve të fesë të tyre. Sa për të ditur se çfarë është niveli moral i njerëzve që tallen padrejtisht me nderin e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, të pra niveli moral i producentëve të këtij filmi dhe aktorëve të tij mjafton të shikosh informacionin që jep media rreth tyre. Rolin më të madh që luaj ti thuhet që është një krishter koptik që jeton në Amerikë, që quhet Nikola Beseli, diçka të një emër të tillë kaj. Për të thuhet që ai ka një background kriminal. Në vitin 2010 ka qenë në burg për mashtrime. Një tjetër që është regjisor i filmit, ai është regjisor i filmave pornografik. Dhe aktorët që morën pjesë në këtë film, të gjithë janë aktorë të filmave pornografik. Ky është niveli i moralit të tyre. Njëriu as nuk mund të marrë me mend se çfarë mund të jetë niveli i karakterit të atyre që bëjnë filma pornografik. Çfarë jetë të shthurur kanë këta njerëz? Dhe ndërkohë ndërmorën të akuzojnë këtë atë qenie të lartë për delirsinë dhe moralin e lartë të cilit ka dëshmuar vetë Zoti i Madhërisëm. Dhe kështu që, me këtë pislëk që kanë bërë këta njerëz, pa tjetër e tërhoqen zemërimin e Zotit të Madhërisëm, dhe vazhdojnë të tërheqin atë. Po ashtu, edhe ata që e kanë financuar këtë film, edhe ata nuk mund t'i shpëtojnë dëshkimit e Zotit. Në këtë grup përfshihet edhe ai prift i krishterë, i cili për të bërë reklam të vetës, her pas here, përpiqet ta dië Kur'anin dhe bën gjëra të tjera të pahishme. Allahumma mazikhum kulla mubazzaqin wasahiqum tashiqa. O Zot, cuptoj dhe shkatruj ata tërësisht. Media është përpjekur ta dënoj këtë akt. Po ashtu, ajo ka dënuar edhe reagimin e muslimanëve. Në këtë rast, ajo ka të drejtë, sepse një reagim i gabuar duhet të dënohet. Por ajo duhet të shikojë që kush e ka marrë iniciativën. Si të qoftë, si që tregova që është fatkeqësia e muslimanëve, sepse e gjithë kjo po ndodh për faktin që muslimanët nuk janë të bashkuar dhe ata nuk kanë leadership. Muslimanët, edhe pse pretendojnë të kenë dashuri ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, por gjenden larg fesë të tyre.
Por jo vetëm kaq, tani po dobësohen edhe materialisht. Asnjë vend islamik nuk bëri reagim të duhur. Edhe atë që ka bërë është kaq i dobët që media nuk i ka dhënë asnjë vlerë. Një gazetë jep titullin 1.8 miliard musliman po protestojnë si fëmijë. Kur nuk ka ndonjë kujdestar, atëherë shpërndahet vetëm turma. Dhe në këtë rast, reagime pa dyshim do të jenë fëminore. Kështu që, edhe kjo gazetë ka përdorur satir, por gjithashtu të regoj edhe realitetin. Ah, si kur muslimanët të reflektojnë. Ndërsa, ata që kanë të verber syrin fetar, të cilët as nuk e kanë idenë se çfarë do të thotë statusi i profetëve, të cilët heshtin edhe kur e poshtrojnë statusin e Hazret Isait a.s. Pa dyshim që njerëzve të tillë, reagimi i muslimanve do të duket një reagim fëminor. Megjithatë, si që tregova, që edhe në vitin 2006, ju kisha tërhequr vëmendjen, edhe kësaj radhe ju them, bëni një reagim të tillë të mirë organizuar, që askush në të ardhmen të mos guxojë të bëjë veprime të poshtra të tilla. Ah, sikur vendet islamike ta dëgjojnë këtë. Çdo ahmedian që ka mundësi t'ua përcjell këtë mesazh vendeve islamike, duhet ta bëjë këtë gjë. Vetëm me protesta 4 ditore dhe pastaj me heshtje nuk arrihen rezultate pozitive. Në antarët e gjematit her pas here më dërgojnë sugjerime, një sugjerim që më ka ardhur, dikush më tha që avokatët musliman të gjithë botës që kanë ndonjë vlerë në forumin ndërkombëtar, bashkërisht të bëjnë peticion kundër këtyre veprimeve. Avokatët musliman duhet të hulumtojnë që a mund të bëhet një gjë e tillë apo jo, ose të gjejnë ndonjë rrugëzgjidhje tjetër. Deri kur do të tolerojmë këtë absurditet dhe deri kur muslimanët do të protestojnë edhe do të dëmtojnë vetëm pasuritë e tyre? Protestat e tilla as pak nuk ndikojnë tek perëndimorët, as nuk ndikojnë te producentët e këtij filmi. Nëse do të sulmoni njerëz të pafajshëm, nëse sabotoni një ndërtesat, nëse sulmoni ambasadat, këto islami në asnjë mënyrë nuk i lejon. Përkundrazi, në këtë mënyrë do të shkaktojnë, muslimanët do të shkaktojnë që të tjerët të tallen edhe më shumë me figurën e pastër të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Pra, ekstremizmi nuk është përgjigja e duhur e këti filmi. Përgjigja e ti është ajo që ju kam thënë pak më herët, që pastrojni vepra tuaja, dërgojni selevate ati profeti madhor, që është shpëtimtar i njerëzimit, dhe të bëni edhe përpjekje konkrete. Pra, vendet islamike të bashkohen dhe muslimanët që jetojnë në vendet perëndimore të përdorin forcën e votës së tyre. Sidoqoftë, muslimanët ahmedian le të veprojnë në këtë mënyrë sipas mundësive të tyre dhe të përpiqen që edhe shokët e tyre musliman të zbatojnë këto këshilla. Edhe ata të përdorin fuqinë e votës së tyre. Pastaj duhet të përhapim sa më shumë modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam para botës. Sot këta njerëz bërtasin që në fenë islame nuk ka lirinë e shprehjes dhe japin shembullin e vendeve islamike, duke thënë se ja banorët e tyre nuk kanë lirinë e shprehjes. Nëse ata nuk e kanë lirinë e shprehjes, pra banorët e vendeve islamike, atëherë kjo është fatkeqësia e atyre vendeve që nuk e zbatojnë mësimin e islamit. Mësimet islame nuk kanë asnjë lidhje me të. Në historinë e islamit ne gjejmë që në raste të ndryshme njerëz të pakdhendur i drejtoheshin ashpër profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Flisnin jashtë normave të etiketës. Por prapse prap shohim se çfarë shembulli të lartë paraqiti profeti ynë i dashur në çdo rrethon. Shembullin e tij nuk e gjeni dot tek askush tjetër në këtë botë. Këtu do të paraqes disa ngjarje
të cilat ndonëse përmenden si ngjarje për bujarinë të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, por po atje shfaqet se si njerëzit guxonin të silleshin ashpër me të dhe sa i but ai tregohe. Hazrat Jubair bin Mutam radhiyallahu ta'ala anhu rafen, njëherë ai ishte me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe bashkë me të ishin edhe sahabët e tjerë. Ktheheshin nga Huneini, edhe biduinët ju vërsulën, edhe filluan ta kërkonin atë, derisa e quën te një pemë me gjemba, ku manteli apo çarçafi ju mbërthye. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u ndal aty dhe tha: "Ma lironi çarçafin. Nëse do të kisha deve aq shumë sa këto shkurre, edhe ato do t'ju shprendaja juve. Edhe nuk do të më gjenit as koprac, as gënjeshtar e as fekacak." Një tjetër rëfim është nga Hazret Enesi radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thot: "Isha me të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ai kishte mbuluar veten me një çarçaf që ishte i trash në përcep. Apo anash, ishte i trash anash. Një biduin ja tërhoqi çarçafin aq fort saqë çarçafi i la shenjat e anëve të tij në qafën e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ai tha: "O Muhammed, ngarkoj këto dy deve të mia me pasurinë që ta dha Zoti, sepse ti nuk do të më japësh diçka as nga pasuria jote, as nga pasuria e babait tënd." Në fillim i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam heshti. Pastaj tha: "Al malu malullahi wa ana 'abduhu." Pasuria është e Allahut dhe unë jam rob i tij. Pastaj ai tha: "Për lëndimin që më ke shkaktuar, do të merren masa kundër teje." Beduini tha: "Jo, nuk do të ndodh ashtu." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "Pse nuk do të ndodh ashtu?" Ai tha: "Sepse ti nuk e kthen të keqen me të keqen." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam buzqeshi dhe pastaj urdhëroi që njëra deve t'i ngarkohet me drithra dhe tjetra me hurma. Pra kjo ka qenë niveli i durimit që kishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai durimin tregonte edhe para armiqve. Shfaqe e virtytë e tij të larta, edhe bujarin, edhe durimin, edhe vullnetin të fortë që kishte. Këta akuzues ngrihen dhe pa asnjë dijeni e akuzojnë atë që ishte mëshirë për tërë botët, duke thënë që ai ishte i rrep, i vrazh, etj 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 etj. Një akuz në këtë film është edhe ndaj Kuranit. Unë nuk e pash personalisht filmin, por më kanë thënë të tjerët. Ata thonë se pra në film thuhet që Kurani vjen prej Werka bin Nawfelit, pra prej kushiririt, prej xhaxhait të Hazret Hatijes apo kushiririt. Je vëçare muhuesit, por këta prodhuesit që veprojnë në film nuk dinë që muhuesit gjatë gjithë jetës i thonin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam përse Kurani i zbret pjesë, ndërsa këta akuzues hiç nuk kanë asnjë informacion për historinë e tij. Janë edhe të sapriftërin bashkëpunëtor të tyre që mëtojnë të dinë historinë, por edhe ata janë ignorant. Pra Werka bin Nawfel kishte thënë kur e dëgjoi ngjarjen e zbritjes së shpalljes së parë, i tha: "Ah, sikur të isha i gjallë, ah sikur të jem i gjallë ditën kur populli ju do të dëvojë ty nga ky qytet." Por ai ndron jetë shpejt. Pra, komentues perëndimor të Kuranit kanë debatuar vetëm për aspektin se ku zbriti ky ajet dhe ku zbriti ai ajet, në Medinë apo në Mekë. Ndërsa këta në film thonë se Werka bin Nawfel ja ka shkruar profetit. Pra, nuk kanë lidhje as pak me histori. Gjatë gjithë kohës muhuesit akuzojnë që ai e sjell Kuranin pjesë, pra po të kishte po kishte dhënë Werka bin Nawfel, ai do të sillte një razi komplet Kuranin. Pastaj Kurani i sfidon ata që akuzojnë që të sjellin një sure të tillë si shembull. Pastaj lidhur me respektimin e ndjenjave, edhe në këtë nuk mund të gjeni shembullin e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse ai e dinte që
ishte më i miri i profetëve. Por në rastin e Elçifuti që nuk e pranonte musliman, profeti sallallahu alajhi wasallam muslimanëve u tha: "Mos më jepni epërsi mbi Musain. Për mbrojtjen e të varfërve dhe për mbrojtjen e pozitës së tyre, ai kujdese kaq shumë saqë një herë një sahab që ishte i pasur tregonte epërsinë e tij mbi të tjerët. I dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam kur i dëgjoi i tha: "A kujton që pasurinë dhe forcën tënde e ke gjetur me krahët e tu? Jo as pak. Pasuria jote dhe pasuria e kombit vjen nga shtresa e të varfërve." Këta që mëtojnë të, pra njerëzit e sotëm të jenë emancipues dhe mbrojtës të drejtave të varfërve, nuk e shikojnë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam 1400 vjet përpara i ka mbrojtur të drejtat e tyre duke thënë: "Punëtorit jepni hakun e tij të punës para se ti thahet djersa." Kështu që në cilin aspekt ata do të dëshirojnë të konkurrojnë me atë favorbërsin e madh të njerëzimit sallallahu alaihi wasallam. Ka shumë ngjarje që mbulojnë çdo aspekt të virtyteve njerëzore. Dhe në çdo aspekt shembullin më të lartë do ta gjeni pikrisht Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kur nuk gjen ndonjë thonse nauzubillah, ati i pëlqenin shumë gratë. Akuzojnë për martesat e tij. Allahu i madhrishëm e dinte që do t'i bëhe kjo akuzë. Prandaj ai solli rrethana të tilla në jetën e tij, që edhe këto akuza u hodhën poshtë. Për shembull, për Asma bin Nauman bin Ebu Gjeunen thuhet që ajo ishte një ndër gratë më të bukura të Arabisë. Kur erdhi ajo në Medinë, edhe gratë e vizituan dhe e pan, atëherë të gjitha pohuan që nuk e kishin parë një grua kaq të bukur se sa ajo. Pranuar dëshirën e babait të saj, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam bëri nikah, pra martesë me të, me 500 dirham si paje kurorëzimi. Kur ai shkoi tek ajo, ajo tha: "Unë kërkoj mbrojtjen e Allahut nga ju." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: "Ke kërkuar një strehim, një mbrojtje shumë të madhe dhe nga një mbrojtje dhënës shumë i madh." Duke thënë këto fjalë, ai doli jashtë dhe i tha Ebu Usaidit, pra një sahabit të tij, tha: "Çojeni këtë grua tek prindërit e saj." Thuhet në histori që prindërit e saj ishin shumë të gëzuar nga kjo martesë, sepse ata menduan që vajza e tyre u martua me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por kur u kthye ajo në shtëpi, zun ta çortonin. Pra, ky është ai njeriu i madhor, të cilit i thuren akuza që atij i pëlqenin gratë. Ai u martua vetëm për arsyen që ishte porosia e Zotit të Lartësuar. Mesiu premtuel Islam thotë që nëse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk martohej me kaq gra, dhe nuk do të kishte hasur sprova nga fëmijët, si do të shfaqeshin vlerat e tij të durimit, virtytet e tij lidhur me aspekte të ndryshme të jetës së tij. Çdo vepër e tij ishte për pëlqimin e Zotit të Lartësuar. Pastaj një tjetër akuzë është lidhur me Hazret Aishën, që ajo ishte shumë përkthelur e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, dhe thuhen gjëra jo të sakta lidhur me moshën e saj. Edhe asaj i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam gjatë natës shpesh i thoshte: "O Aisha, dua të adhuroj Zotin tim gjithë natën, sepse ai është më i dashuri për mua." Pra, ata që kanë ligësi në zemrat e tyre, ata i thurin akuzat të tilla. Dhe me gjasë, du të vazhdojnë të thurin akuza në të ardhmen. Si që tregova më herët, Allahu i madhrishëm ka vendosur që ai du të ambush gjehenemin me njerës të tilë. Prandaj, ata dhe mbështetësit e tyre duhet të kenë frikë nga dëshkimi i Zotit të Lartësuar. Si që ka thënë Mesiu premtuar alayhis salam, që Zoti ka sedër të madhë për njerëzit e ti të dashur. Në këtë ko, duke dërguar Mesiu në premtuar të ti, ai, pra Zoti, i ka tërhequr vëmendjen botës që ajo të reformohet. Por nëse njerëzit nuk do të heqin dorë nga përbuzja dhe nga mizoria, atëherë ndëshkimi i tij do të jetë i fortë. Këto ditë në çdo cep të botës bien katastrofa natyrore. Gjithkund po bëhet shkatrim. Edhe në Amerikë vijnë uragane dhe vijnë më shumë se përpara. Po ashtu rëndohet edhe situata ekonomike. Shumë vendbanime po rrezikohen të zhyten në ujë për shkak të ngrohjes globale.
Pra njerëzit që kalojnë kufit duhet t'i kenë parasysh edhe këto gjëra. Edhe duhet t'i kushtojnë vëmendje Zotit të Madhërisëm. E jo që të shtohen në shprehjen e absurditetit. Por për fat të keq, gjërat po shkojnë në drejtim të kundërt. Njerëzit po tentojnë t'i kalojnë kufit. Imami një kohës u ka tërhequr vërejtjen. Ai haptas u ka thënë që nëse bota nuk do t'i vërë veshin, atëherë çdo hap i saj do të jetë drejt shkatërimit. Mesazhi i Mesihut të premtuar Islam, i cili lexohet shpesh dhe është mesazh që duhet të përsëritet vazhdimisht, edhe sot po ju a lexoj. Ai ju thot, ai thot, mbani mend. Ai thot, mbajeni në mend se Zoti më njoftoi në mënyrë të përgjithshme për tërmete. Prandaj, kuptojeni mirë se ashtu siç ishte parashikuar nga unë, Amerika dhe Evropa psuan tërmete. Edhe Azia nuk do të shpëtojë nga ato. Madje disa tërmete do të shfaqin pamje të Kiametit dhe do të rrjedhin lumenj me gjak nga vdekja. As edhe kafsh, as zogj nuk mund t'i shpëtojnë dot kësaj vdekjeje. Toka do të pësojë një shkatrim të atill, saqë njeriu nuk do ta ketë dëshmuar që kur ka lindur ai në këtë botë. Shumë vende do të pësojnë një shkatrim total, duke lënë pas një pamje sikur të mos kishte jetuar njeri në ato vende. Bashkë me këto, do të vinë edhe katastrofat e tjera dhe tokën e qiellin do të zërë një llahtari e tillë që dija njerëzore nuk do të ketë njohur më parë fenomene të tilla. Atëherë njerëzit do të friksohen dhe thonë, çfarë po ndodh? Shumë prej tyre do të shpëtojnë dhe shumë prej tyre do të asgjësohen. Ato ditë janë pranë. Në të vërtet po shoh se janë kur bota do të dëshmojë një pamje kiameti. Do të ndodhin jo vetëm tërmete, por edhe katastrofa të tjera të frikshme. Disa prej tyre nga qielli dhe disa nga toka. E gjithë kjo do të ndodhë sepse njeriu ka hequr dorë nga adhurimi i Zotit të vërtet. Dhe zemrat e njerëzve, synimet dhe ëndrat janë përqendruar të gjitha te bota. Nëse unë nuk do të kisha ardhur, këto fatkeqësi mund të ishin vonuar disi. Por me ardhjen time janë shfaqur gjithashtu planet e tërbuara sekrete që ishin në heshtje nga një periudhë e gjatë, siç ka thënë Zoti në Kur'an. Ne kur nuk dënojmë ndonjë popull derisa të mos dërgojmë ndonjë profet tek ai. Ata që do të pendohen do të jenë të sigurt, dhe ata që i friksohen Zotit përpara se sa ndonjë fatkeqësi t'i përfshi ata, ndaj tyre do të tregohet mëshirë. A mendoni se ju mund të rrini në paqe nga këto tërmete? Ose se ju mund të ruani veten nëpërmjet mjeteve tuaja? Kurse si jo, sepse atë ditë mjetet e njeriu do të marrin fund. Mos mendoni se Amerika dhe rajonet e tjera kanë përjetuar tërmete të forta dhe se vendi juaj është i sigurt. Unë druaj se ju mund të vuani ndoshta tortura edhe më të mëdha. Nuk je e sigurt, o Evropë, as ti, o Azi, o banorët e ishujve. Asnjë perëndi e krijuar nga ju nuk do të jetë e aftë ju ndihmoj. Unë shikoj qytetet që shemben dhe banime në rënoja. Ai Zot i vetëm heshti për një periudhë të gjatë. Veprat këqija u bën përpara syve të tij dhe ai u tregua i duruar. Por tani ai do të shfaqet në një formë të tmerrshme. Ai që ka vesh le të dëgjojë se koha nuk është e largët. Unë jam përpjekur t'i mbledh të gjithë nën sigurinë e Zotit, por edhe dekretet hyjnore duhet të plotësoheshin. Sigurisht, sinqerisht ju them të vërtetën, që po i afrohet radha edhe këtij kombi. Ju do të jeni dëshmitar të kohës së Nuhit, dhe sytë tuaj do të shikojnë atë që ndodhi në tokën e Lutit, por Zoti është ngadalt në zemrimin e ti. Pendohuni që t'u tregohet mëshirë. Ai që braktis Zotin është një insekt dhe jo njeri, dhe ai që nuk i freksohet ati është i vdekur dhe jo i gjallë. Allahu i dhënë mend botës njerëzit të heqin dorë nga veprimet e pahishme dhe të padrejta. Edhe neve na mundsoft të përmbushim përgjegjësit tona. Pas namazit të xumas do të udhëheq dy xhenaze me mungesë, që të dytë janë dëshmorë. E para është te Navid Ahmed Sahibit, birit të Thenaullah Sahibit, i cili u vra më 14 shtator në Karachi, në qytetin Karachi të Pakistanit. Gjyshi i tij Abdul Karim Sahibi kishte bërë bejt, pra kishte pranuar xhamatin në kohën e kalifit të dytë. Pas bejtit ata jetonin në Kadian dhe pas ndarjes së Indisë dhe Pakistanit u vendosën në Pakistan. 1985 prap u vendosën në Kadian. Babai i dëshmorit ka qenë edhe në burg për shkak të xhamatit. Më 14 shtator, ditën e xhumas,
Navid Ahmedi, që kishte moshën 22 vjeçare, ishte ulur para shtëpisë tij me dy shokë të tij Ahmedian. Ndërkohë erdhën dy njerëz të panjohur në motocikletë dhe të tri i qelluan me Kalashnikov. Navid Ahmedi gjatë rrugës dha jetën, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ishte një djalë shumë i thjesht, shumë i butë, i përulur. Kishte shumë dëshirë të arsimohe, por për shkak të varfërisë nuk vazhdoi dot studimet pas shkollës së mesme. Punonte me babain e tij, madje edhe shkollën e mesme e mbaroi duke punuar bashkë me babain e tij. Gjatë Ramazanit shërbeu në detyrat e ndryshme në xhamat. Shumë mirë punonte edhe në xhamat, edhe në detyrë ku punonte. Bashkëpunëtorët i tij ishin shumë të kënaqur me të, të cilët erdhën edhe në gjenazën e tij. Ai ka ai la pas prindrit dy vëllezër dhe dy motra. Valdan do nën zindan ke aur do bhai hain aur do behen hain. Gjenazja e dytë është e Muhammed Ahmed Siddiqi sahibit, të birit të Riaz Ahmed Siddiqi sahibit, i cili më 15 shtator, pra një dit pas ngjarjes së parë, u bë ra dëshmor në qytetin po në Karachi, Pakistanit. Në Karachi po shtohen vrasje duke shënuar antarët e xhamatit një nga një. Lutuni për ta. Allahu i mbrojt Ahmedianet e qytetit të Karachis. Këto dit, më së shumti ku randë dëshmor, është pikrish qyteti i Karachit, ndërsa për ndjekja nga organet shtetërore, më së shumti u bohen Ahmedianve në rrethin e Panjabit. Allahu i mbrojt Ahmedianet në çdo vend. Fisi i Muhammed Ahmed Siddiqi sahibit ishte nga Karachi. Vëllai i tij Imran Siddiqi sahibi solli Ahmediatin në fisin e tij, pra ai më së pari e pranoi xhamatin në vitin 2001 në Amerikë. Pastaj me përpjekjet e tij dy vëllezërit e tij e pranuan xhamatin, të cilët janë Umer Siddiqi dhe Ridwan Siddiqi. Pastaj me gjithë prindërit, gjithë fëmijët e tjerë e përqafuan xhamatin. Shahadat ka vakia is tarah hai ki 15 September 2012 ko hafta ki raat taqriban 12 baje. Do t'i tregoj edhe ngjarjen e martirizimit të tij. Më 15 shtator, natën e ditës së shtunë, afërsisht në orën 12, Muhammed Ahmed Siddiqi sahibi me motocikletë po kthehej nga puna së bashku me burrin e motrës së tij. Nuk ishte shkuar shumë larg nga vendi punës, që ata u sulmuan me breshëri plumbash. Një plumb i përshkoi zemrën, një tjetër në kofsh, dhe ai në moment dha jetën. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndërsa burri i motrës së tij mori 5 plumba në trupin e tij. Njëri në krahun e tij të djathtë, një në stomak dhe të tjerët në këmbët e tij. Ai është shtruar në spitalin Aga Khan. Lutuni për shpëtimin dhe shërimin e tij. Allahu i dhënë shërim të shpejtë. Dëshmori ka qenë një djalosh 23 vjeçar dhe ishte fejuar vetëm para një javë. Vitin e kaluar ai kishte mbaruar master në menaxhim biznes. Ishte shumë njëri i pastër, paqëdashës, i bindur, me virtytet mira, ishte edhe shumë i pashëm. Madje thonë që ishte i bukur edhe në fytyrë, edhe në karakter. Çdo herë mbante disa lutje me vete, të cilat i reciton të vazhdimisht. Vllai i tij tregon që ai ishte më i miri ndër ne. Më 7 shtator 2012, disa shokëve të tij ai u kishte dërguar një SMS që thoshte: "Gjendja në Karachi përkeqësohet, nëse martirizohem, lutuni për mua." Nëna e dëshmorit tregon gratë jo ahmediane që ishin të afërmit, të cilat erdhen për ngushëllime, ironikisht i thanë: "A pesi pësove?" Nëna e dëshmorit ju përgjigj: "Ne kemi pranuar Mesihun e premtuar me urdhrin e profetit ton të dashur,
Hazret Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ndaj nuk kemi frikë nga askush. Jam e gatshme ti paraqes për kurban për hir të xhamatit që të nën fëmijët e mi. Me bekimin e Allahut, vëllezërit dhe motrat e dëshmorit janë shumë të përmbajtur dhe shumë të dëruar. Dëshmorit i ka ndëruar jetë babai më herët, kështu që ai la pas nënën e tij të moshuar dhe 8 vëllezër dhe 2 motra. Dëshmori ishte më i vogli ndër fëmijët. Allahu a ngrit nivelet në xhenet këtyre dëshmorëve dhe të afërmëve të tyre u dhën kuraj dhe durim. Allahu mbrojt çdo ahmedian të Pakistanit. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمداً عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.